E prezentuar tashmë për mediat si një premier moderne, vepra Flauti Magjik të famshmit Mozart do të çelë si parin, jo vetëm të sezonit në opera, por edhe të aktiviteteve të Tetorit Gjerman në Tiranë. Në regjin dhe dirigjimin e dy artistëve Gjerman, por interpretimin e një kansti shqiptar, Flauti Magjik do të përkthehet si një përpjekje për ta aktualizuar veprën, pasi subjekti rrëfe mbi një familje të divorcuar. Shfaqja është shfaqje mjaft interesante, të bën të mendosh, nuk ka të bëj shumë me trajtimin pra e prallës së veprës, po me vendosjen e kësaj pralle në kushtet e realitetit të sotëm. Ky tetor gjerman me aktivitete vjen për të 5-ën herë në Shqipëri. Flauti Magjik është i njohur si një prej operave më të famshme gjermane dhe pikërisht këtë 37 shtator mbush plot 220 vite nga vënia e tij në skenë për herë të parë. Që aso kohë e deri në ditët e sotme Flauti pret gjithmonë sukses. Edhe skenografia e cila i është përshtatur modernizimit paraqet një shtëpi të hapur ku qartazi shihen 9 dhoma, në të cilat personazhet bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Flauti Magjik nis në 4 tetor deri në 10 të poktimuaj.